Si e ke parë gjithë këtë situatën dhe a mendon që ditën e mërkurë do vinë sërish të tjerë emigrant apo kampi gjadrit do të ngel bosh? Për ishë vërtetës edhe në fillimet e veta, kjo lloj marveshje u pa shumë e dyshim të ashtu si që dhe parafolësi e parashtroj, u përngjasua ma dhe me marveshje në Anglisë që fliste dikur për të dërguar pot njëhet emigrant në Ruanda, në Mosgabohem e tjerë me ratë. Dhe në këto kuadër, unë, ajo që më cudit më shumë është fakti se si kushtetusja jonë i dha okejn apo aprovimin kësaj lloj marveshje, ndërkohë që gjykata e Romës e kundështojnë. Ndërsa lidhur me se a do të vinë të tjerë në Shqipëri, por sa ko edhe këto po largohen, edhe është edhe cilësimi i vendimit gjykatës, e cila e thot qartë që vëndet nga, pra personat që vinë nga vëndet të rrezikshme ose të konsideruara jo të sigurta do të vinë në Shqipëri, dhe në këtë kuadër ato që janë konsiderohen vëndet të sigurta nuk kam pse të se të emigrojnë në këtë masë të madhe dhe kam përshtypjen që besoj që të paktën për momentin është në një ngërç mes gjykatës edhe kryeministrës Meloni. Do vinë të tjerë, do vinë të tjerë mendon të mërkurën, se kshu na anë njoftoi dhe kolegja Hortenca Butlla, dje ajo ndodhi në portin e Shëngjinit dhe teksa po na raportonte për largimin atyre të 12-ve, tha që thuhet që ditën e mërkurë do vinë të tjerë. Për sa ko, këtë po thoja, për sa ko është në një ngërç, sepse gjykata ka vendosur jo në favor, ndërkohë që kryeministra Meloni nuk e mbyll me kaq, sepse tek e fundit është investuar dhe ka pra erdhi edhe me premtime që do të zgjidhë këtë çështje etj. Me radhë dhe është investuar që ky proces të vazhdojë, unë do ta konsideroja që është në një ngërç, sepse ajo tha që do ta apeloj vendimin dhe në këtë kuadër kam përshtypjen që edhe sa për të thënë që shikon e po vazhdojmë, do është edhe mund të vinë edhe mund të ri adresohen sërish, ose mund të ketë një qasje më të fortë, sepse vendima, pra gjykata është shprehur hapur në këtë lidhje dhe thotë që nuk duhet vazhdoj kjo punë. Por, në kuadër të procesit të vijushmërisë, sepse tek e fundit është edhe një marrëveshje dy palëshe, e cila mund të vinë, mund të rrinë 2-3 ditë si që ndetën këto të parët edhe pastaj sepse ishte e njëta problematike dhe sepse kjo gjykatë nuk vendosi më përpara, por priti që të bëhen shpenzime ka shumë, ndërkohë që analistët e konsiderojnë se gjykata nuk mund të ndërhynte pa patur një veprim konkret. Të kësaj natyre. Është cilësuar edhe ditën e djeshme, Leonard, dhe kemi cilësuar si një lloj xhiroje që kanë bërë emigrantët, kanë ardhur, kanë bërë një xhiro 2-3 ditë në Shqipëri dhe janë rikthyer me nota humore gjithë këtë situatë, e cila duket pak qesharake si